Me 11 qershor 2016 ora 22:00 mbrëmje shqiptare në Rom. Aty ku muzika shqiptare tashmë është tradicë. E ku tjetër, përvese në Dancing Blue në Rom. Nga organizatorët Paulin Bajraktari, Erion Selmani dhe Armando Licaj. Të stuar janë humoristi i mirë njohur Bes Kallaku, Skifteri, Gjensida. Kaza, dolce kaza, re. Se sa do me thonë punën nërshme. Ku isha dje, ku jam sot. Mas, i zoti shpejt. Ju pres një dhe kesh faqe parajsa skifterave. Amir Danaj, këngëtari i mbrëmjeve shqiptare në Rom, si dhe shoqëruar nga DJ Erik. Hyrja 20 euro për person. Për prenotime mund të kontaktoni me organizatorët në numrat e poshtëruar. Mos mungoni të kaloni një mbrëmje që do të mbetet gjatë në kujtesën tuaj. Ju mirëpresim.